Bashkë me festat e fundvitit rritet e shpresa tregtarëve se do të sigurojnë më shumë të ardhurat. Por, ky vit duket se I ka penalizuar si pasojë masave kufizuese anti-Covid. Rënja e fuqisë blerëse është e dukshme. Edhe në tregun e mallrave industrial në Divjak, këtë fundvit ka më pak blerës. Ne po punojmë me paratë që kemi kursyer, shprehen tregtarët, të cilët tregojnë se atmosfera e festave nuk ndjehet si ditë e zakonshme, thon ata, pavarësisht se çmimet janë më të ulta se vitet paraardhëse. Janë një çik dobët. Si vjet, sepse edhe njerëzit kanë merak, lekë s'kanë. Në krahasim me një vit më parë, si është, ka më shumë apo më pak? Ja, më pak xhiro si vjet. Pse, si pas mendimit tuaj, me çfarë lidhet? Sepse nuk ka njerëz. Lekë s'kanë dhe këta që janë këtu, edhe dikush kush pati lekë I tremi këtë virus, I u harxhuan me virusin, edhe nuk ka. Krahasim me vitet tjera, si vjet 50% është. Nuk është ndje fare, viti rinjë e nuk ndjehet fare. Në krahasim me vite tjera nuk ndjehet fare. Tamam si ditë zakonshme. Po për mendimin tuaj pse? Kjo për mendimin tim vjen një popull është pa punë. S'kan lek. Një arsye e parë, arsye e dytë është se janë mbyllur edhe kufin. Por populli një është në katastrofë. Pra nuk ndjehet atmosfera. Nuk fare. Nuk ndjehet fare atmosfera vitit rinj. Për këtë vit flas. Po çmimet si janë? Çmimet janë më poshtë se vitet tjera. Megjithatë nuk ka. Megjithatë, çmimet janë më të ulta se vitet tjera, punë nuk ka. Shumë keq. Është katastrofë, me thënë realitet është katastrofë. Për ne si tregtarë ne po marrim fund. Ne po punojmë këtë vit, po punojmë me paratë që kemi mbledh vitet tjera që kemi kursyer, me atë po punojmë këtë vit ne. Situata krijuar nga COVID-19 duket se ka lënë pasoja, veçanërisht në sektorin ekonomik, ku kriza ka filluar të ndihet kryesisht te tregtarët ambulant dhe biznesi I vogël.